Vendet e Evropës Jugëlindore zhvilluan sot në Shqipëri takimin e organizatës së tyre të bashkëpunimit. Në deklaratën e përbashkët u theksua nevoja për të ecur së bashku drejt bashkimit evropian dhe për të ndërtuar rritje ekonomike si energjia dhe transportet. Disa nga vendet pjesëmarrëse folën me shqetësim për ngjarjet e dhunshme në Maqedoni, duke theksuar se këto sulme dhe paqëndrueshmëria nuk sjellin asgjë të mirë për të ardhmen e rajonit. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Drejtuesit e shteteve dhe qeverive të procesit bashkëpunimit të vendeve të Evropës Jugëlindore, e njohur si SEECP, zhvilluan në Tiranë takimin e radhës ku u angazhuan për një bashkëpunim më të ngushtë rajonal në fushat ekonomike dhe politike, duke lënë më njëan konflikte, duke respektuar të paprekshëm kufijtë shtetëror. Në deklaratën e përbashkët pas takimit u theksua interesi përbashkët i vendeve anëtare për të përfshirë në bashkimin evropian, duke ndihmuar njëri tjetrin në fusha me rëndësi të madhe, me rëndësi rajonale si energjia, transporti, siguria, shkëmbimet ekonomike, investimet dhe standardet e tjera evropiane. To Secretary General of RCC for his re-election on his position. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani tha se vendi i tij është i përkushtuar fqinjësisë së mirë duke përqendruar në zhvillimin energjetik dhe infrastrukturor. Pasi foli me shqetësim për ngjarjet e fundit në Maqedoni, zoti Nishani tha se ky proces bashkëpunimi rajonal drejt BE-s ka rëndësi edhe nga këndvështrimi euroatlantik sepse lidhet ngushtë me sigurinë dhe qëndrueshmërinë e vendeve të rajonit. Sipas tij, rajoni po bashkëpunon ngushtë në sfidat e përbashkëta si lufta kundër krimit organizuar dhe terrorizmit. Në deklaratën e përbashkët theksohet se zgjerimi i bashkimit evropian drejt vendeve të Evropës Jugëlindore u shërben më së miri interesave të përbashkëta të tyre, ndaj ata ruajnë të njëjtat vlera dhe bashkëpunojnë për të arritur objektivat e përbashkëta të integrimit në BE. We do not believe that aggression, instability, ethnic conflicts, change of borders with power brings any good future for our region. Ne nuk besojmë se sulmet, paqëndrueshmëria, konflikte, ndryshimet e kufive me dhunë sjellin ndonjë të mirë për të ardhmen e rajonit, po ashtu edhe populizmi dhe nacionalizmi agresiv, deklaroi pas samitit presidenti i Bullgarisë Rozen Pevneliev. Ai theksoi se kufijtë kombëtare të asnjë shteti në Ballkan nuk duhet të dhunohen, për gjithë vendet e rajonit duhet të punojnë për një Ballkan paqësor dhe të begat. Ngjarjet e fundit në Maqedoni, tha ai, tregojnë se duhet të përsëritur thirrja për integritet territorial në Ballkan. Bullgaria është për mosdhunimin e kufive kombëtare në rajon, tha ai. Nga ana tjetër, rajoni ka shumë burime jetese të përbashkëta, ka autostrada, e kurudha dhe rrjete ekonomike të njëjta, pra nga mund të ngrejë zhvillimin e vet. Prandaj së bashku mund të shtojmë investimet e huaja, mund të fuqizojmë turizmin dhe mund të luftojmë terrorizmin, izolimin dhe varfrinë. It's a duty for all of us and it's in the advantage of all of us to keep peace, dialogue, solidarity. Paqja, qëndrueshmëria dhe dialogu janë themelore, thot kryeministri i Rumanisë Victor Ponta, ndaj është detyra dhe mira të gjithëve që të ruajmë paqen, dialogun, solidaritetin dhe bashkëpunimin. Zoti Ponta tha se Ballkani duhet të rrijë larg konflikteve dhe mosmarrveshjeve. Paqja dhe qëndrueshmëria janë thelbësore për rritjen ekonomike të qëndrueshme në rajon dhe në secilin shtet, tha ai. Bullgaria, Rumania, si vende anëtare të Bashkimit Evropian, u angazhuan edhe në këtë samit të ndihmojnë vendet e tjera në rrugën e integrimit, por sipas tyre është me rëndësi që vendet e tjera të rajonit të kenë qëllime të qarta dhe të pandryshueshme në plotësimin e standardeve të antarësimit drejt BE-s. Në samitin e SEECP-t në Tiranë, Kosova mori pjesë për herë të parë si anëtar me të drejta të plota. Krah asaj morën pjesë Kroacia, Turqia, Malizia, Rumania, Bullgaria, Moldavia, Greqia, Bosnjë-Hercegovina, Maqedonia, Serbia dhe Slovenia, si dhe përfaqësuese nga Organizata për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Evropian dhe nga Bashkimi Evropian. Për zërin e Amerikës.